Me që përmendë Këshillin Kombëtar, a është vota e Këshillit Kombëtar një sinjal që baza po kërkon më shumë meritokraci se sa peshë historike brenda partisë? Janë të ndërlidhura, pa diskutim. Meritokracia është një element që lidhet drejt për drejt me kërkesat e përsëri në partitë politike. Ne kemi bërë shumë në këtë aspekt, duhet bëjmë edhe më shumë. Jo më kot në kuvendin kombëtar unë prezentova dhe një platformë e cila regjistronte kontributet dhe masat të themi dhe masat dhe performancën e të gjithë antarëve të kryesisë apo deputetëve. Dhe kjo ishte duke e bërë të ditur për gjithë antarët e Partisë Demokratike. Ne kemi nevojë për një energji të re. Kemi nevojë të jemi në krye të opozitës dhe kjo bëhet patjetër që duke u rifreskuar, por edhe duke ndryshuar pse jo dhe përqasjen me publikun. Protestat që po ndodhin sot kanë dhënë një mesazh për gjithë shoqërinë. Dhe jo vetëm për shoqërinë. Dhe unë mendoj që gjithë secili, patjetër përfshirë dhe partitë politike, duhet marrë mësime nga protestat. Qartë. Sa e bashkuar deri sot Partia Demokratike pas këtij procesi zgjedhor të brendshëm? Besoj që kur rregullat janë të qarta dhe kur transparenca nuk mungon, nuk ka asnjë arsye që të ketë përçarje. Patjetër që e kam thënë dhe e rithem që ushtrimet me votë her pas here sjellin një farë përçarje derisa të kthehen në metodologji pune, derisa të kthehen në normalitet që gjithçka do përcaktohet me votë. Dhe nuk ka qenë thjesht Partinë Demokratike që të kalojë në 4 vjet 10 procesesh, duke filluar me primare dhe të gjitha me radhë, por mendoj që për sa kohë e vetmja formë që njohim dhe të suksesshme dhe që duam të aderojmë është demokracia si një koncept, atëherë ne kemi detyrim ta aplikojmë atë brenda partive politike dhe pse jo të jemi shembull për gjitha partitë për ta ndjekur atë, për ndjekur modelin se si përzgjidhen. Ne sot kemi një parti që është Partia Demokratike e cila ka kaluar 10 procese votimi, përfshirë dhe nxjerrjen e kandidatëve në listë nëpërmjet procesit primare, ndërkohë përballë kemi një parti socialiste e cila krijoi deputetin që duam, që i zgjidhte deputetën me CV dhe jo duke kaluar në koncepte votimi dhe jo duke u provuar në politik. Partitë politike nuk janë korporata të mirëfillta, që ti mund të marrësh në punë dhe të vendosësh kënd duash. Edhe në korporata ka një metodologji se si merren në punë. Nuk e vendos CEO se kë vendos. Kështu që për sa kohë do i trajtojmë partitë politike në këtë formë, atëherë mos presim që shoqëria në vetvete të ndryshojë. Shikoj, shoqëria merr modele nga partitë politike, merr modele nga qeverisja. Jo më kot ne kemi një prishje të moralit shoqëror. Jo më kot ne kemi një koncept se kush është i suksesshëm dhe çfarë konsiderojmë të suksesshëm, të ndryshëm nga si duhet të jetë. Dhe jo më kot një moment caktuar po çohet e gjithë Shqipëria dhe e gjithë Tirana, edhe njerëz të cilët në momente të caktuar janë konformuar me pushtetin. Kanë kuptuar që ky konformimi në një periudhë afatmesme nuk vlen pasi prish themelet e shoqërisë. Kështu që jo më kot sot ka protesta dhe besoj që shoqëria shqiptare ka arrit pjekurinë për të kuptuar tashmë që ne kemi nevojë për modele të ngjashme perëndimore që na lidhin me Bashkimin Evropian, na lidhin me familjen ku ne duam të bëhemi pjesë dhe s'ka gjë më të bukur se sa kur e shef vendin tënd që proteston në mënyrë paqësore, mbase si asnjë vend tjetër në Bashkimin Evropian. Qartë. Pam shumë emra të rinj